Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ekspertiz bulon të vërtetën, jasti të ulni tensionin e gjakut në vetëm 5 minuta. Po thue se qdo person do njëherë e gjenë vetën në një situat ku presion i ti është ngritur. Në ndikimin e stresit apo aktivitetit të tepërt fizik, muskujt e ndosen dhe enët e gjakut nguçtohen duke kryuar presion. Kujdes është nevojshme të relaksohen muskujt sa më shpet që të jetë mundur. Mjeku i klubit të futbolit të Moskës, zbulojë sekretin e mjekësis kineze i cili mund të përdoret, për të reguluar presionin e gjakut në vetëm 5 minuta dhe pa i lache. Mjekësia kinese beson se është gjëja më rëndëstishme rridhja e duhur e gjakut në muskuj dhe në inde. Nëse gjaku ngecë diku në për trup, atë herë zhvillimi i sëmundjes, mundjes fillon atë të vënd dhe anastiltas nëse sigurohet të rridhje adekuate e gjakut, trupi do të jetë në gjëndje të kuroj shpejt së mundjen. Kjo është arsueja pse masajimi i pikave kyqe ndihmon në shërimin. Në këtë rast bëhet fjalë për dy pikë. Kjo nuk është as një pikë por një vi. Ajo kalon pas sëllapës të veshit deri në mes të kockës së klavikulës. Kjo linjë nuk duhet shtypur dhe as të masazhohet por të përkëdhelet shumë nga dalë me një lëvizit për po thueste të padukshme të dorës nga lartë poshtë me zi preke me majët e gishtave. Për së e një djetë herë në një rënan, pas taj kaloni në tjetërën e njëjta gjë djetë herë, kjo pik ndodhet në pjesën e fityrës në nivelin e lapës të veshit në një distancë prej gjusë mëtë centimetri nga veshit në drejtim të hundës, Kjo pik duhet të masajohet me majat e gishtave për një minut në dy anët e fityrës. Shtyp një fort, por jo diri në pikën e dhimbjes. Nuk ka rëndësi në drejtim të akrepave të orës apo në të kundërt. Êshtë e rëndëstishme që të ndjeni presion në një pik të caktuar. Pas këti trajtimit të thjesht, presion i gjaku duhet të kthejt në normale. Këto janë ushqimet, për të cilat ka prova shkencore që ulin tensionin e gjakut. Tensioni lart i lartë i gjakut është një gjendje serioze shëndetësore e cila prek një numër të madh të popullsisë. Kjo gjendje pas të tjerash mund të luftohet edhe përmes ushqimit të duhur. Këtu mund t'i gjeni disa nga ushqimet të cilat mund t'i hani dhe që do t'ju ndihmojnë në ulin e tensionit të gjakut. Banania Bananja është një burim i shkëllqyëshëm i kaliumit. Kaliumin njëhet për rolin e tim në luftimin e efektit të natriumit në trupin tonë. Ngrënja e bananës do të ullë nivelin e koncentrimit të vlerave të natriumit në trup dhe kështu edhe tensionin e gjakut. Ngrënja e dy bananëve në dit ka rezultuar të ullë tensionin e gjakut në mënyrë do me thënëse mund të konsumoni si të vetme apo në kombinim me ndo një frut tjetër. Avokado Kë frut është i do mëzdo kër është në pëtje për ullin e tensionit të gjakut, njëjtë si kurse bananet dhe avokado përmban sasi të mëdha të kaljumit. Avokado po ashtu përmban sasi të indyrës së pangopur e cila rrit nivelet e kolesterolit të mirë në gjak. Kolesteroli i keq njihet për efektin e tij në bllokimin e enëve të gjakut, gjë që shkakton rritjen e tensionit të gjakut. Avokadot e rrisin nivelin e kolesterolit të mirë, i cili ndihmon në ulin e vlerave të tij. Keni parasysh që avokadot kanë përmbajtje të lartë kalorike dhe ngrënia e tyre duhet që të jetë e matur. Spinaci Ngronja e regull të spinaci do të ullë tensionin e lartë të gjakut brënda disa javësh. Spinaci gjithashtu është i pasur me fibra të cilat të mbajnë tensionin e gjakut konstant gjatë gjithë ditës. Spinacin mund që ta konsumoni në shumë forma dhe në kombinim me ushqimet e tjera. Domatja Ky frut jo vetëm që ka përmbajtje të kaliumit, por është i pasur me likopen. Likopeni është një antioksidant i cili parandalon dëmtimin e kolesterolit të keqë dhe në gjitin e ti në muret e enove të gjakut. Dëmatet jo vetëm që do të ullin tensionin e gjakut, por do të parandaloj shfaqen e ti për periudat e më vonshme. Për rezultate më të mira, rekomandohet të konsumohet e pa përpunuar. Selino, grënja e këti frutit të gjelbër do të ullë tensionin të uaj të gjakut. Për post për mbajtës të lartë të kaliumit, këj frut po ashtu shërben edhe si diuretik natural. Kjo do të thotë që në zjerë sasinet të pruar të ujt nga gjakut, pasi që të prica ujt në gjak rrit presionin arterial. Me largimin e kësaj të price, bjen edhe vlerat e tensionit. Qokolata e zezë, një tjetër produkt i shishëm për ullit të tensionit, përmban mban kërë të lartë të kakaos shë i e pasaj në gjurën e zezë. Kakao është i pastur me flavonol, element ky i cilin dihmon në zgjerimin dhe rritjen e elasticitetit të enëve të gjakut. Kjo pasaj manifestohet me ullit të tensionit të gjakut. Qokolata e zes, po ashtu duhet që të konsumohet në mënyrë të moderuar pasi që përmban shumë kalori. Si të ullni, tensionin e gjakut me këto metoda naturale. Kura me lëng limoni, për bërsi që do t'ju duhen janë uj, një limon, u dhëzimet, shtrydhe një lëngu në një limoni në një gotë me uj, dhe pjenja të gjdo mëngjes për para se të konsumoni ushqim. Limonët e ka naftëstin që të ruajnë fleksibilitetin dhe funksionet e në vetë gjaku duke ullur kështu tensionin. Kura e dytë me hudhër Hudhra përmbanë substanca sulfurit të cilat ka naftësin të ullin tensionin e gjaku dhe të largojnë toksinat dhe kolesterolin nga organizmi. Këto substanca stimulojnë prodhimin e oksidit nitrik dhe të rregullojnë tensionin e gjakut duke i zgjeruar enët e tij. Ju duhet që të konsumoni 2 deri në 4 thelpi hudhër të freskët në mëngjes përpara se të hani ushqim ose përpara se të flini. Hudhra duhet ngrënë gjallë sepse gatimi Humbet vlerat e saj Dhe një kohësisht shumicën e ushqyësve të nevojshëm Kura me uthull dhe sot buke Për bërë që do t'ju duhen për këtë kur janë uj, një maj lukë qaj me sot buke dhe një lukë gjelle me uthull molle Udozimet Uthulla e mollës përmban shumë minerale të dobishme si kaliumi, magnezi dhe kalqymi Këto minerale janë thelbësore për qarkullimin e gjakut dhe ullin e tensionit, për një lukë gjelle me u thonë molle, një maj lukë e qaj me sot buke dhe një gotë me uj, konsumojni dy her në dit për rezultate më të mira, si të ullin e tensionin e gjakut në dimër. Mba një gjithmon shalë dhe doreza për të minimizuar ekspozimin e lëkurës ndaj temperaturave të jashtme. A të herë, konsumoni boronica dhe fruta pylli, konsumoni dritra të plota, pëngjarin e kuqë, qokolatën e zezë, spinacin, peshkun, brokolin dhe një kohës të ishtë lullë e radicen. Mirë po, parës të të provoni këto receta të mjekësis alternative, Ne ju sugërojmë që të këshilloheni më parë me mikun tuaj për të marë trajtimin e nevojshëm. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falimin derit!